Në LBP, produkti prezentuar nga në LB Banka u mundëson klienteve të ekzekutojnë pagesat e tyre në terminalet post në vendet dhe jashtë vendit përmes telefonit, i cili zëvendëson kartelat fizike. Kryetari bordit udhëheqës të në LB Bankës, Blaž Brodnjak, tha se synimi tyre është të ofrojnë shërbimet dhe produktet më të mira për klientet në tregjet ku ata veprojnë. Ky është një shërbim atraktiv që mund t'ju ndihmojë njerëzve. Digitalizimi po vjen dhe në këtë pjesë të botës shumë shpejt dhe duhet t'ju informoj se në Sloveni mund të merrni edhe kredi përmes telefonit duke mos pasur nevojë të flisni me askënd në bankë dhe të nënshkruani asgjë. Në mes të vitit të ardhshëm besojmë që do të mundësojmë hapjen e llogarive dhe shumë shërbime të tjera përmes telefonit. Kryetari bordit udhëheqës të në LB Bankës në Prishtinë Albert Lumezi tha se ndihet krenar që janë të parët në tregun e Kosovës me këtë produkt të ri. Fokusi i bankës edhe në të ardhmen do të jetë që t'i ofrojmë klientëve produkte inovative në me një mënyrë shërbim dhe në bazë të kërkesave të tyre. Moto e bankës tonë është për gjithçka që vijon, prandaj ju premtojmë klientëve tanë që edhe në të ardhmen në vijim, në vazhdimësi, do të jemi gjithmonë me ta për gjithçka që vijon në vitet që na presin. Ky produkt, ky projekt nuk do të mund të realizoj pa përkrahjen tonë të madhe nga banka AM në LBDD, nga partnerët tanë Mastercard dhe Bankart. Në LB Banka të gjithë pjesëmarrësve në këtë ngjarje u ofroi mundësinë që të paguajnë me telefon përmes aplikacionit në LB Pay, donacion në dobi të handikos në përkrahje të personave me nevoja të veçanta. Shuma e paguar nga të pranishmit do të dyfishohet me donacion nga në LB Banka në vazhdim e përgjegjësisë korporative dhe përgjegjësisë ndaj shoqërisë.